thank you for everything you've done for us. We're very grateful. In the name of Pope Francis, we thank you. Tu janë përfaqë shuese gjithë të Shqipërisë e Jugut. Elbasan është një qendër shumë e rëndësishëm për kishë katolika. Kjo është qendër ku zhvillojnë aktivitet të ndryshme e kishës. Kjo është për misafir pelegrin, udhëtar, që shkojnë në Jeruzalem, flenë këtu, pas të i vazhdojnë. Kësa sala është për të drejkëm e spitalit psikiatrik, aktivitetet me fëmi, fushë futbolit, të kemi kam të i verorën me 400 të fëmi gjatë verës, për lojra futbolit, basketbol. I just want to say how grateful the Catholic Church in Elbasan is for everything that the Prime Minister has done to help us with our property issue here. And on behalf of Pope Francis, I thank the Prime Minister for his intervention and for all his support. So it's a great day to be here in Elbasan as we celebrate the first day of summer. And I thank him once again for everything that he has done. Thank you, Prime Minister. Thank you very much. Edhe unë dëshiroj të falenderoj kryeministri që ka ardhur sot për këtë ditë, që në të vërtetë përfaqëson një moment të veçantë për ne si kishë këtu në Elbasan e gjithë Shqipërisë e Jugut, sepse këtë moment është një mirënjohje për çfarë kishë në këtë vend po bën qysh nga më shumë se 20 vite. Atëherë ju falenderoj për këtë moment e sigurisht do të jep kurajo për të japim kurajo për të vazhduar akoma më mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit për mikpritjen, edhe faleminderit edhe për ndërhyrjen gjatë natës që sot ketë diell. I thank him for your intervention during the night to make it sunny day. Yeah. Dhe më vjen shumë mirë që sot ne japim fund një kalvari shumë të gjatë, një kalvari absurd dhe të dhimbshëm për komunitetin katolik dhe për kishën katolike shqiptare, e cila pasi kaloi përgjatë flakëve të ferrit të diktaturës, u desh të ndeshej për çerek shekulli me flakët e ferrit të administratës. Dhe praktikisht, siç edhe e dini, u kërcënua seriozisht në ekzistencën e saj këtu në Elbasan. Dhe më vjen mirë që përfundimisht, përgjithmonë, nga sot, kisha do të disponoj pronën e saj të regjistruar dhe të pa tundur dhe të pa tundshme më. Faleminderit. Faleminderit. Dhe dua ta mbyll duke thënë që ne për fat keq trashëguam një situatë apokaliptike për pronën e komuniteteve fetare dhe prej disa vitesh jemi angazhuar në dhënien e titullit pronësisë duke legalizuar godina, kisha apo xhamia të ndërtuara, të rindërtuara nga hiri prej besimtarve, prej komuniteteve, prej individëve bujar dhe në të njëjtën kohë duke bërë regjistrim përfundimtar të pronësisë së tyre. Ka ende për të bërë, por besoj që tani më jemi më afër fundit se sa fillimit shumë të ngatruar të kësaj historie. Unë jam shumë i kënaqur që urimin e ditës verës ta bëj këtu duke ju drejtuar të gjithë ju, vajzave, djemve, grave dhe burrave që jam mbledhur në këtë oborr, ku kam edhe kënaqësinë veçantë të jem me mikun ton, Nuncin.